Dikur ishte rruga e shpëtimit të hebrenjve dhe e trafikut të arit nazist, stacioni I trenit kthehet në hotel luksoz. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një stacion treni I braktisur gjysmë shekulli më parë por I kthehet në jetë në formën e një hoteli luksoz. Godina, e vlerësuar si një ndër më të bukura në zonë, ndodhet në malet Pirenej, imbuluar nga bora në luginën Aragon të Spanjës. Në përurimin e stacionit në vitin 1928 morën pjesë mbreti I Spanjës dhe presidenti I Francës, pasi ndodhet shumë pranë kufirit mes dy shteteve. Gjatë luftës II botërore, San Francisco ishte epiqendër e arrestimeve, operacioneve spionazhi dhe trafikut të arit. Ndërsa në vitin 1970 mbylli përfundimisht dyert. Tani, pas 50 vitesh, një grup hotelier vendosi t'i rihap ato, duke e transformuar plotësisht godinën. Klientët e parë u pritën në janar të këtij viti dhe shumë të tjerë parashikohet ta vizitojnë atë. Jemi shumë të lumtur që stacioni I trenit jeton sërish, tha për CNN kryebashkiaku I San Francisco, Fernando Sanchez Morales. Rinovimi I stacionit dhe transformimi në hotel është realizuar nga arkitekti spanjoll Fernando Ramirez de Dampierre, I cili është kujdesur të ruaj edhe historinë e kësaj ure lidhse me Spanjës e Francës. Gjatë luftës II botërore, para se kontrollin e stacionit ta merrnin nazistët, ajo ishte porta dalse e hebrenjve që kërkonin t'i shpëtonin për ndjekjes. Në periudhën 1940-42 mijëra hebrenjë u larguan përmes këtij stacioni për në Lisbon dhe më pas në SRB, thot për CNN gazetari Ram Javier Campo Fraile, njohës I historisë. Prej aty kanë kaluar edhe spionët që I bashkoheshin rezistencës antinaziste franceze, të cilët merrnin e jepnin mesazhet e aleatëve. Por në vitin 1942 nazistët morën kontrollin e San Francisco dhe e mbajtën atë deri në qershor 1944. Ishte e vetmja zonë e Spanjës e pushtuar prej tyre. Gjermanët kontrollonin trafikun e arit aty. Zërat qarkullonin prej kohësh, por vetëm në vitin 2000 ato u konfirmuan. Rreth 86 ton ar ka kaluar aty në vitet 1942 dhe 1943. Tha Campo Fraile për CNN. Për të mos humbur historinë, arredimi I brendshëm I hotelit frymëzohet nga stili I viteve 1920, por edhe trashëgimia e vetë San Francisco. Hoteli ka 104 dhoma, 4 prej të cilave suita. Gjithashtu ka një qendër spa, një pishinë dhe 3 restorante.